Mirëmbrëma të nderuar miq. Si çdo të hënë mbrëmje, jemi në minutat e emisionit ton sportiv Adria Sport, këtu në televizionin Adrianet. Temë e emisionit të sotëm do të jetë masivizimi dhe zhvillimi i sportit dhe i edukimit fizik. Tashmë në programin dhe në optikën e re të qeverisë, sporti ka një tjetër qasje. Dim që është miratuar dhe një platformë e re për edukimin fiziko-sportiv në sistemin para-universitar. Si lindi ideja e kësaj platforme të re? Çfarë risisht do të sjellë kjo platformë në zhvillimin dhe masivizimin e sportit? Cilët janë elementet kyç të kësaj platforme? Çfarë ka ndryshuar në thelb dhe si do të reflektoj kjo platformë në zhvillimin e sportit? Në këto qasje që do të marë edukimi fizik dhe sporti, a mund të themi se sporti përfundimisht do të marrë dhe atë vënd që meriton? Qëfar për bëhet me ligjin e ri për sportin? Pra, në që fazë është ky ligj? Për këto pytje, ne do të marrim përgjigje në minutat e këti emisioni. Dhe pikërisht për këtë tëftuar në studio, kam zëvendësministrin e arsimit dhe sportin, zotin Rauf Dimaj. Mirëmbrëma, zoti Dimaj. Mirëmbrëma. Dhe ju falenderoj që pranuat ftesën. Mirëmbrëma, mirësu gjeta dhe falenderit për ftesën këtu në qytetin tim të lindjes. Falenderit juve. Të nderuar miqë, Rauf Dimaj është një ndër kuadrot më të përgatitur të edukimit fizik. Është i kualifikuar në disa disiplina sportive, profesor i asociuar dhe doktor në shkencat sportive. Është fiziolog i ushtrimit fizik dhe sportit. Në rinin e ti, kampion dhe rekordbend i vrapimeve të mesme, si dhe kryetranier i ekipeve kombëtare, po në vrapimet e mesme. Atërë, zoti Dimaj, e fillojmë këtë emision me pyetjen e parë që ka të bëjë me idenë se si lindi platforma e re në edukimin fiziko-sportiv në sistemin para-universitar, pasi ju jeni dhe kryesues i grupit të punës në këtë platformë. Për para se t'ja përgjigje këtyre pyetjeve të drejta që ju bëni në studio, më lejoni që unë të përmend atë vrull që ka pasur sportin në të kaluarën, ku duhet të theksuar që mbarje një shqiptare shumë e apasionuar, shumë e dëshiruar për të bërë sport. Dhe në voglin ton, majmen që sportin nënkuptohesh me shumë figura të sportit cilësor kombëtar të dalë nga qyteti Durrësit, dhe unë mund të përmend disa emra dhe kërkoj ndjesë për harresën dhe një seri shumë herë më të madhë të emrave. Dhe mund të them këtu për shembull për Suleman Maliqatin, Rauf Kazazin, Raq Manushin, kam rështuar ca emra këtu Niko Hercek, Ramiz Reka, Martin Qeta, Mustafa Lushi, Luka Prifti, Selim Bardheti, Mirboni Famshëm, Kadiu, Agron Ismailati, Hysen Shara, Daud Fali, Shqyqiri Belgjini, Niko Profkola, Shefik Dervishi, Jasat Kryuziu i Famshëm, Marinda Preka, Gjergj Rulli, Niko Bespala, e tjerë, të cilët kanë qenë figura, i kanë dhe një nëzitit dëshirës shumë të madhet të rive për të zhvilluar sportin, për të përqafuar disiplinat e ndryshme sportive dhe Durrësi ka qenë një emblem mbar kombëtare për cilësin shqiptar. Kanë bërë histori, le të themi, në sportin durrësak dhe atë shqiptar. Pa tjetër. Këta emrat më dhenjë që ju sa po përmëndet. Pikërisht janë këta që kanë hedhë themelet e një baze për të krijuar mëtej sistemi edukativ fizik dhe sportiv. Ato shtylla që udhëheqin organizimin shkencor të edukimit fizik dhe ati sportiv. Pyetjes tuaj që referohet se si lindi platforma edukimit fizik, unë t'i them që kjo platform u nis duke bërë analiza reale të gjendjes shëndetit publik. Qendra kërkimore shkencore e sportit në Shqipëri
ka evidentuar në përmjet matjeve të saj që vetëm 4% e popullësisë shqiptare aktivizohet me lëvizje fizike. Pra është një shifër ekstremalisht e ulët, zorë se e gjemë në një shtetë tjetër. Natyrisht, qenë njerëzore që lëvizë që në momentin e krijimit në barkun e nënës, lëvizjen fizike e ka bazë gjenetike të jetesës së ti. Prandaj, të arrish në këto shifrë do të thotë të kesh pasoja dhe realisht, nisur nga ky parim, ne kërkuam tek institutimi i studimeve të shëndetit publik dhe ato na pasqyruan në muajin qershor një tablo të frikshme referuar patologjive që ka sot në shëndetin publik, referuar sëmundjeve të zemrës, infarkteve, kancerit, diabetit dhe kështu me radhë. Ana tjetër, po ai institut prezantoi pranë Ministrisë së Arsimit dhe Sportit një nivel tejsisht të lartë të mbipeshjes dhe diamosjes apo obezitetit në mbar vendin tonë. Shkencat tregojnë që obeziteti, pasiteti fizik është i lidhur me lindjen e patologjive të ndryshme. Bazë tjetër që shërbeu për të ndërtuar këtë platformë, e cila është gjithëpërfshirëse, qedhë pyetësori që ju drejtua gjithë shkollave të Republikës dhe rezultoi një mori problemesh shumë të prapambetura në nevojën që ka zhvillimi i edukimit fizik në shkollë, referuar organizimit shkencor të këtij aspekti. Duhet thënë që qenia njerëzore ka pasurinë më të shtrenjtë, shëndetin. Dhe pikërisht çdo njeri gëzon të drejtën ca më tepër fëmijët dhe nëzënësit, gëzojnë të drejtën e të ushtruarit të aktivitetit fiziko sportiv në shkollë, në mënyrë të personalizuar, dhe më thonë që ngarkesat e tyre duhet t'jenë në përputhje me moshën dhe kapacitetet reale të tyre. Na ky pyetësor neve morëm një numër shumë të madhë përgjigjesh të cilat flasin qartë për nevojnë që shtrohet për para lëvizjes së edukimit fizik. Dhe konkretisht, asnjëherë nuk është matur në gjithë shkollat e Republikës niveli i konsumit maksimal të oksigjenit tek fëmijët, i cili shpreh rendimentin e zemrës, mushkërive dhe tenëve të gjakut. Domethënë, nuk njihet kush është shëndeti i fëmijëve, pra shëndeti kardiak, respirator, vaskular. Nuk njihen parametrat, nuk njihet cilësive fizike, atletike, nuk njihen parametrat antropometrik, të cilat nëse maten në mënyrë të përshtatshme, ato hedhin dritë për të qartësuar nevojat që ka secili nxënës i ri apo çdo mosh e qytetare për të vlerësuar realisht gjendën shëndetësore dhe prandaj të dilen në marrjen e masave për përmirësimin e mëtejshëm të shëndetit mbarkombëtar. Ka një të thënë që nga ana shkencore që shëndeti nuk është gjithçka, por pa shëndetin gjithçka është asgjë. Që do thotë kjo platformë bazuar edhe në matje të tjera rezultoi që domosdoshmërisht duhet bëhet një organizim i tillë për të përmbysur nivelin e frikshëm të patologjive, për të përmbysur realitetin ku pasiviteti fizik, sedentariteti është mbarkombëtar dhe vetë fakti që të gjitha shkollat mbas ditëve, palestrat dhe oborët janë të mbyllura në bazë të një vendimi absurd dhe vetë vullosja ndalohet hyrja në për këto ambjente tejsisht të vyera për lëvizje fizike, atletike, aktualisht ato nxisin, stimulojnë sedentaritetin. Pikrisht, nga ky aspekt,
ka konkluzione të studimeve eksperimentive mbarë botërore në aspektin shkencor që thotë se patologjit marrin shpejtësi zhvillimi kur nuk ka zhvillim të aktiviteteve fiziko-lëvizor. Parë në këtë drejtim, pra duke i referuar konkluzioneve të shkencave, të mjekësisë dhe të mjekësisë të edukimit fizik të sportit, njëkohësisht edhe të shkencës të sociologjisë sportive, rezulton konkluzioni që përmbysja e shëndetit aktual negativ që ekziston në vendin tonë, mundësohet vetëm në përmjet masivizimit të aktivitetit fizik në mbarë populatën, por kryesisht flasim që hapi gjigant duhet bërë në agjensinë kryesore, ku bëhet formimi kulturor, edukativ i fëmijëve që është shkolla. Dhe pikërisht kjo platformë ka në themel të saj organizimin shkencor të edukimit fiziko-sportiv, në mbarë sistemin arsimor paraunësitar, duke filluar që nga mosha e kopshit, mosha 3-vjeçare. Dhe platforma modelon ngarkesat e përshtatshme për çdo grup mosh. Njëkohësisht, platforma i referohet pikrisht parimeve shkencore të patjetërsueshme që shëndeti i shkëlqyer arrihet nëse programohet në mënyrë të tillë për të zhvilluar këto katër çështje. E para, rezistencën aerobike, që do të thotë zhvillimin e sistemit kardiak respirator vaskular. E dyta, forca trupore, më thonë zhvillimi muskular i gjithë trupit përfshirë gjymtyrët e sipërme dhe të poshme. Zhvillimi i fleksibilitetit muskular dhe katërta, paksimi ullja e përqindjes dhjamore. Duke qenë se këto janë katër parime bazë që sigurojnë një shëndet të shkëlqyer tek individi, pikrisht në plotësimin e këtyre katër konditave, angazhohet platforma për të bërë pikrisht atë çfarë kërkohet sot, duke filluar që në orën e mësimit të parë, në klasën e parë, deri në klasën e 12. Dhe parë në këtë drejtim, vendimi i qeverisë ishte i shkëlqyer për të mbështetur këtë aspekt të thejësisht rëndësishëm, duke ngritur nga 2 orë zhvillimin e edukimit fizik në 3 orë në javë. Dhe pikërisht zhvillimi 3 orë në javë mishëron shkencërisht atë që nevojitet tek çdo individ për të bërë transformimet e duhura biologjike, fiziologjike, strukturore dhe funksionale tek çdo individ, pavarësisht nga moshë. Madje nëse një aktivitet fizik personalizohet dhe hyn në një bashkëpunim të ngushtë me organizimin e dietës përkatëse, është argumentuar që përmirësohet shëndeti deri në nivele shumë të larta edhe në moshën mbi 85 vjeç. Që do të thotë, nuk është ai konceptimi dikurshëm i aktivitetit fizik që shikohet si një aspekt mediokër në jetën e njeriu. Përkundrazi, organizimi shkencor i aktivitetit fiziko-sportiv është shkenca më sofistikuar e qenies njerëzore. Dhe konkretisht udhëhiqet nga biologjia, fiziologjia, anatomia, nga psikologjia, pedagogjia, mënyra të ushqyerit, metodologjitë stërvitore, auksologjia, e tjerë, e tjerë. Dhe çuditërisht, kjo fush kaq e rëndësishme e cilësisë jetës ka qenë e nëpërkëmbur. Kjo nëpërkëmbje ka ardhur totalisht nga drejtuesit e lartë të sistemit ton sportiv. Këtu nuk i përgjithsoj, janë me kokrë ata që kanë menduar drejt për të punuar në këtë drejtim. Dhe kjo përbën fatkeqësinë pse ndodhim në këtë gjendje sot. Zoti Dimaraj, sa kohë ju mori ndërtimi i kësaj platforme? Këtë platformë
E ndërtuam ngrita një grup pune jashtë Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe punuam rreth një muaj me rreth 18 orë në ditë të udhëhequr nga këto parime që tham dhe u ndërtua ajo platformë e cila është gjithë përfshirës, është funksionale dhe merë parasysh në çdo moment ndërhyrje të nevojshme për sa i përket progresit që bëjnë shkencat në mbar këte aspekt si kundër tham në drejtimin biologjik dhe kështu me radhë. Si po zbatohet në teren kjo platformë, nga informacionet që u keni dhe nga ndjekja e zbatueshmërisë së saj? Me njëherë, Ministria e Arsimit dhe Sportit, vetë Ministra Nikolla, e modeloi këtë platformë në një audiencë mbarkombëtare, ku u bë dhe miratimi i kësaj platforme, dhe me njëherë operuam në një sër probleme që ka platforma si shërbim ndaj shkollave. Dhe konkretisht, u ndërtuan pyetësori i shëndetit të nxënësit, ku ky pyetësor i drejtohet prindërve për të njohur nëpërmjet përgjigjes që jep prindi në pyetësor, çfarë smundje ka kaluar në vogli fëmija e tij, apo çfarë ilaçe ka marrë dhe apo është aktualisht në ndikimin e një ilaçi apo një aktivizimi jo të përshtatshëm shëndetësor, gjë që ndikon drejt për drejti në llogaritjen që duhet bëjë mësuesi i edukimit fizik në ngarkesën e orës së mësimit edukimit fizik. E dyta, u ndërtua kartela individuale e nxënësit për herë të parë. Kjo kartel merë parasysh madhjet e ndryshme antropometrike. Këto hedhin dritë mi përbërjen trupore të nxënësit. Kërkes tjetër që modelohet në këthe kartel individuale është analizat e ndryshme të sistemit mjekësor, analizat e gjakut, vlerësimi kardiologjik dhe vlerësimi i qëndrimit trupor i shtyllës kurrizore. Pasi që në vogli formohen deformime nga më të ndryshme të shtyllës kurrizore, mjafton që fëmia të shtrihet për të fjetur në mënyrë të papërshtatshme, ndodhin deformime të cilët i paguan gjatë gjithë jetës. Dhe një shtyllë kurrizore e deformuar i jep gjithmonë dhimbje dhe pasoja në çdo aspekt dhe lidhet drejt për drejti me cilësinë e jetës. Aspekti tretë i kartelës individuale është dhe ajo e matjeve të ndryshme që lidhen me cilësitë fizike atletike. Kjo kartel përfaqëson realisht një skaner bio, kur i thonë, të pakrahasueshëm me çfarë do lloj skaneri tjetër. Pra pasqyron në detaje gjendjen reale shëndetësore të fëmisë dhe jep ndikime për një organizim të përshtatshëm të stërvitjes së tij në orën e edukimit fizik apo atë sportiv në përputhje me cilësitë e tij individuale. A ka persona përgjegjës, le të themi, në shkallën hierarkike për ndjekjen e zbatimit dhe efektshmërinë e kësaj platforme në këtë sistem? Kjo pyetje që bëni është pyetje shumë e rëndësishme, pasi mund të ndërtosh diçka dhe në qoftë se fillon një zbatueshmëri, ajo duhet të zhvillohet nga gërma A deri tek Z-ja, kur i thon. Pra, nuk mjafton vetëm të planifikosh një gjë, por duhet ta realizosh dhe ta zbatosh ashtu siç duhet. Pikrisht, në përgjithë kësaj pyetje themi që Ministria e Arsimit dhe Sportit ka strukturat e saj, natyrisht jo të mjaftueshme, për të bërë kontrollin e zhvillimit të orës mësimit të edukimit fizik në shkollat e Republikës. Dhe po kombinon ngushtë me gjithë drejtoritë arsimore
të sistemit arsimor, të cilat drejtori kombinojnë ngushtësisht me drejtoritë e çdo shkolle, ku çdo shkollë ka drejtorin dhe nëndrejtorin përkatës, të cilët drejtor dhe nëndrejtor rakordojnë, kontrollojnë zhvillimin e orës mësimit në shkollat e tyre. Një nga aspektet e vlefshme është pikrisht matjet që do të zhvillohen tek nëzënësit, referuar për mbajtjes që ka kartela individuale nëzënësit që sa po tham. Pra matjet për shembull të kërcimit zgjati nga veni, të vrapimit të gjatë 1609 metra, apo të testeve të ndryshme, ku çdo test unë mund t'ju jap juve këtu për qartësim kush është pyetësori i gjendjes së shëndetit. Nuk e di, a mund t'ja paraqisni? Po, patjetër, ju lutem mund ta më hedh. Kjo është dhe pyetësori që i gjendjes së shëndetit të nxënësit dhe që procohet nga çdo nxënës. Nga çdo prind. Nga çdo prind për i cili fëmijën e tij. I jep informacione mbi të kaluar në shëndetit të fëmijës së tij dhe gjendjen aktuale të shëndetit për sa i përket marrëdhënies që mund të ketë pasur fëmia e tij me mjekun. Dhe këto kartela ku dorëzohen? Këto profesor? Kartela dorëzohen në shkollë, në drejtoritë të shkollës. Tek mësuesi, i cili duke njohur brëndësinë reale, sepse është prindri që e di më së miri këtë punë, mësuesi arrin të bëjë llogarinë e zhvillimit të orës mësimit të fizikulturës, po e themi, në përshtatje me gjendje reale. Domethënë, mund të jap një ngarkesë që i përshtatet gjendjes së nxënësit. Po. Dhe kjo është e domosdoshme. Natyrisht, kartela nuk është e detyrueshme të plotësohet nga prindrit, por është një nevojë shumë e madhe për t'i shërbyer cilësisë shëndetit të fëmijëve, përmirësimit të atij shëndeti. Prandaj, kjo kartel arrin të visualizojë marrëdhënien shkollë-prind-nxënës. Një marrëdhënie tejsisht e hallakatur, historikisht. Pra, aty ka adresën e familjes, e-mailit, dhe prindi në çdo moment komunikon me mësuesin edukim fizik, pra me shkollën, dhe arrin të bëj kontrollin e duhur. Pra, ekziston një kontroll i dyanshëm, shumë i nevojshëm. Tjetër, është kartela individuale nxënësit. Kjo kartel? Kjo është kartela individuale për çdo nxënës. Dhe ku ndryshon nga kartela e parë, profesor? Ai është pyetësori që i drejtohet prindërve. Pra, prindi jep, si më thënë, historikun e fëmijës. E fëmijës në të kaluarën, çfarë smundje ka kaluar apo është në gjendje marrjesh ilaçesh aktualitetit, domethënë. E dyta, kjo kartel individuale ndryshon nga ajo sepse këtu kemi të bëjmë me matjet reale që i bën në moment fëmijës, nxënësit. Siç janë matjet antropometrike peshës, matjet të cilat bëhen në shkollë. Bëhen në shkollë. Po. Peshës, lartësisë trupore, edhe këtu nxirret kush është përbërja strukturore e strukturës, përbërja trupore e nxënësit. Shikohet që ka mbi pesh dhjamosja apo gjendja optimale të peshës, gjë që korrelohet me një shëndet. Pra, njëri me pesh normale është shumë i shëndetshëm krahasimisht me njëri me mbi pesh dhe akoma i shëndetshëm krahasimisht me një nxënës që ka dhjamosje apo dhjamosje patologjike. Dhe aktualisht nxënësit tanë, rinia jonë, është më dhjamosur e historisë popullit tonë. Roli i mësuesit të edukimit fizik, paktën me zbatimin e kësaj platforme, kuptohet që rritet së tepërmi, merr një tjetër vend në sistemin arsimor, por ajo që doja t'ju pyesja ju është
A ka ndryshuar diçka në kurrikulën e lëndës së edukimit fizik në shkolla në përshtatje me platformën e re? Ndryshimet janë të plota. E para, pra përveç shtesës, para se të vi ke kjo pyetje, unë du të vazhdoj mendimin tuaj që thatë merë një rol vendimtar mësusi edukimit fizik. Realisht mësusi edukimit fizik është potenciali vyrë shtetëror, i cili ka ndorë apo manazhon peshën, mbi peshën apo ullë dhjamosin e nëzënzve. Kjo do të thotë të përmirësosh shëndetin publik. Metodikat që përdoren në platformë të cilat zbatohen nga mësusi edukimit fizik, janë metodika që krijojnë tek nëzënsi një edukim, krijojnë një kulturë, krijojnë një mardhënje sociale, misore, humane, dhe ndërkohë krijojnë edhe një imazh tejsisht ndikues edhe referuar prezentimit në gjithë brezat dhe ata të vjetër, të cilët gradualisht ndjejnë dhe hynë në bashkëpunim për të përmirësuar dhe ata shëndetin personal. Duhet thënë që ka dhe një impakt tejsisht të madh në aspektin ekonomik. Një rini pa probleme shëndetësore, do thot një rini me një rendiment fizik dhe psikik shumë të lartë, do thot me një rini që angazhohet me aktivitete fiziko, lëvizor dhe sportiv, shmanget nga veset që aktualisht prezentohen gjërësisht tashmë tek ne. Si që është e para, pasiviteti i theksuar, e dyta, lojrat e ndryshme të fatit, droga, apo si që po shfaqet dhe dopingu në aspektin shumë të konsiderushëm. Pra, krijon një përmirësim të ndjeshëm të ekonomisë vendit tonë. Në fakt, konsumuat edhe dy nga pyetjet që unë realisht kisha programuar, profesor, por gjithsesi nuk e mora një përgjigje të saktë nëse ka pasur ndryshime në kurrikulën e lëndës së edukimit fizik. Po, ndryshimi fillon që ke kartela që thamë për matjet antropometrike. Po. Kemi vlerësimin mjekësor dhe nga ana tjetër, ajo që ndryshon thelbësisht janë testet e vlerësimit të cilësive fizike atletike. Për shembull, kërcim zgjati nga vendi. Kërcim zgjati nga vendi shpreh forcën eksplozive, shpërthyse të gjymtyrëve të poshtme të nxënësit. Sprinti në 50 metra. Vlerësimi i zhdërvjetësisë. Vrapimi vajtje ardhje 10 herë nga 5 metra. Vrapimi rezistencës 1609 metra. Vlerësimi i ekuilibrit. Kërcimi në drejtimin lartë vertikal. Vlerësimi i përkuljeve mbi krah. Vlerësimi i fleksibilitetit të gjymtyrëve, i fleksibilitetit të kolonës vertebrale. Dhe konkretisht, këto matje kanë datën e zhvillimit dhe duhet zhvillohen 3 herë në vit, në fillim të vitit, në fillim të semestrit dytë dhe në fund semestrit dytë. Këto matje nxjerrin gjendjen reale fizike, atletike, nivelin e sistemit kardiak, respirator, vaskular. Pra bëjnë një skaner të holësishëm, pa këto, kosto, këto nuk ishin, le themi, në programet më parë. Nuk kanë qenë. Nuk kanë qenë. Janë risi, le themi, në... Risi për bën pyetësori, po, dhe kartela. Dhe nga ana tjetër, për shembull, marim vrapimin si vlerësohet konsumi maksimal i oksigjenit. Ç'është konsumi maksimal i oksigjenit? Konsumi maksimal i oksigjenit është sasia e oksigjenit që konsumon në një minut, një kilogram e peshës trupore të individit. Ai që konsumon shumë oksigjen, do thot ai prodhon më shumë energji, se djek më shumë. Do thot ai është më i përgatitur, do thot zemrat i mushkrit dhe ende gjakut, kanë një gjendje shumë të mirë. Madhe këti konsumi maksimal të oksigjenit, bën atë që ne të përcaktojmë ku është shëndeti ti, në nivelin shumë të mirë, në nivelin e dobët apo shumë të dobët. Për shembull,
nëpërmjet konsumit maksimal të oksigjeni, ne mund të kuptojmë që njeriu është në gjendje para infarkti apo është në gjendje astmatike. Qofse nuk i bëjmë këto teste, ne nuk dimë se çfarë jemi duke bërë në orën e mësimit të edukimit fizik. Dhe varet çfarë po bëjmë, madje mund të arrijmë dhe të shkaktojmë smundje apo edhe vdekje të siç ndodh shpesh në fushat sportive. Konkretisht, nëpërmjet një matje 1609 metra, me kronometër mësusi mat kohën e përshkrimit të kësaj distance nga si cilin zënës. Dhe shkon në tabelën si pas moshës, për moshën 10 vjeç, 11 vjeç dhe kështu me radhë. Kur kjo kohë përfshihet për shembull për moshën 10 vjeç nga 9 minuta deri në 11:30, themi që fëmia është në gjendje të shëndetshme normale. Nëse del mbi 11 minuta e 30 sekonda, do të thotë zemra e tij, mushkëri dhe ende gjakut nuk kanë atë rendiment që i takon moshës, që do të thotë i jep një sinjal mësuesit apo instruktorit apo trajnerit që ky ka nevojë të stërvitet në drejtimin aerobik për të përmirësuar forcën, fuqinë e muskulit kardiak. Pak të test është njësoj si kum të hezish me makinë në rësirë pa dritët. Dhe konkretisht, marim një test tjetër, kërcim së gjati nga vendi, që thamë, tregon nivelin e forcës eksplozive të gjymtyrëve të poshme. Kërcen në gropën e kërcimit në rërë, nga vëndi, e masi me metër, dhe shkojmë në tabelën për kacë. Pra janë të dhëna të gjitha në detaje. Ku e i kërcen kaq metra, shikojmë dhe si pas moshës, për shemund, marim për femra, moshës 7 vjeçar, 7 vjeç. Në qofë se kërcen 120 cm, 1,20 m, do thot për femra kjo është nivel optimal. Në qofë se kërcen 110 cm, është nivel i mirë. Në qofë se kërcen 105, është nivel i dobët. Që do thot për mësusin, kjo vajzë duhet të stërvitet në drejtim të përmirësimit të forces eksplozive të gjymtyrëve. Gjë që lidhet drejt për drejt me cilësin e shëndetit individual të nxënësit. Në këtë drejtim, janë një seri matjesh që kanë bëjnë, si që thamë, me forcën, me ato që lexuam në fillim. Pra, kjo i jep njohjen në detaje të gjithë gjendjes fiziko-lëvizore, do thotë të shëndetit, sepse njëri i shëndetshëm, apo jo i shëndetshëm, pasqyrohet me rezultatet përkatëse. Dhe me njëherë, merren masa për të përmirësuar shëndetin e nxënësve dhe natyrisht edhe atë publik. Natyrisht, ora e mësimit të edukimit fizik në platformë, i referohet atyre konditave, 4 konditave që thamë, por ka në brëndësit saj domosdoshmërisht argëtimin e nxënësit, i cili duhet ta ndjejë që po zhvillon një orë mësimi duke u argëtuar. Dhe prandaj ka një larmishmëri elementesh që zhvillon në orën e mësimit, siç është nxemja që mund bëhet me vrapim ose ecje rendje ose me handball, me dans ose me aerobi. Pastaj kemi ushtrime të ndryshme të artikulacioneve, lëvizshmëri artikulacione, pastaj zhvillohet fleksibiliteti muskular, trupor dhe i gjymtyrëve, gjë që ka një larmishmëri lëvizjesh nga më të ndryshmet, nëpërmjet të cilave zhvillohet elasticiteti muskular, forca, përmirësohet koha e kontraksion dhe kontraksionit, zhdërvilësia, koordinimi neuromuskular, pra është një përmirësim i gjithanshëm. Po të shikojmë aktualisht ka në për ekipet tona, ka lojtarë të cilët nuk din të koordinohen në lëvizshmërinë e tyre, nuk din të zgjedhin momentin e reagimit dhe kjo, jo për fajin e tyre, lidhet sepse që në këto moshe që ne po organizojmë rishtas të problem, ato nuk kanë bërë ato volume dhe ngarkesa të orës së fizikulturës që i referon asaj moshës. Kjo është rrisia absolute. Janë të përfshija në orën e mësimit, për shembull në orën e parë, në fund ke futboll, orën tjetër në fund ke volleyball për shembull. Dhe orën e tretë, pasi janë 3 orë në javë, ke një lloj tjetër që mund të jetë volleyballi apo një lloj tjetër sporti që përputhet me nevojat që ka ajo shkollë, i referohemi konditave gjeografike që mund të jetë një
ski apo ku diun se çfarë, apo natë ku diun se çfarë. Një tjetër ide ka qenë dhe rihapja e klasave sportive, meqense jemi në këtë temë. Çfarë po bëhet? Është pak e vështirë se kërkon një pyetja juaj do thosha është pyetje megjithmen shumë e rëndësishme për një fakt që klasat sportive në të kaluarën kanë luajtur një rol pozitiv në sistemin e fizikulturës të Shqipërisë. Por në kohën e sotshme trajtimi i klasave sportive paraqet një aspekt jo të përshtatshëm. Konkretisht, nëse shkolla ka 1000 nxënës, një klasë sportive ka maksimumi 40 nxënës. Do krijimi i klasës sportive do thotë të privilegjosh në thonjza vetëm 40 vetë në një aktivitet fizik të studiuar apo të pastudiuar, nuk e themi dot sepse ka një gjë. Ata nxënës të klasës sportive s'ka se si të ndryshojë programi mësimor për ta në një nxënës moshatar me ta që nuk është në klasën sportive. Si rrjedhoi, kjo është një nevojë të ndryshojë dhe konkretisht platforma këtë bën jo zhvillimin e klasave sportive, po kthen gjithë shkollën në klasë sportive. Dhe ky është një hap gjigant. Të gjithë nxënësit janë tashmë në klasë sportive. Në këtë drejtim shkolla pikërisht shkolla i nështrohet në çdo qelizë vlerësimeve, seleksionimeve, që do thotë zgjedhja e elementit për ekipet e ndryshme sportive që mbushin klubet, do të jetë shumë e hollësishme, shumë e vlefshme dhe shumë rezultative. Zoti Dimaraj, nga inspektimet që ju mund keni bërë në shkollat e ndryshme të vendit apo nga informacionet që keni, në të gjendje janë në terenet apo këndet sportive në shkolla? Kam parasysh tu vetëm ato që janë brënda teritorit të shkollës, pasi në terenet sportive të qytetet ndryshme të ndalimi pak më pas. Si u rezultojnë ju, janë apo nuk janë ato në standartet që kërkohen? Edhe kjo pyetje është shumë e goditur, por këtu ka një çoroditje në këtë drejtim. E para, nuk ka se si të themi që terrenet sportive në përshkolla janë të një cilësie bashkohore. Sepse kjo është e kuptueshme, kudo që të shkosh e shikon këtë mangësi. Por ky fakt që ekziston në këtë nivel terreni sportiv duhet na mobilizojë që ne ta shikojmë një këndvështrim tjetër ndikimin që ka terreni sportiv. Nëse ne do udhëhiqemi që s'kemi terren sportiv dhe s'po bëjmë orë fizikulturës, apo po bëjmë kalon radhën, kjo pastaj është ta degenerosh shëndetin e nxënësve. Unë po jap një shembull konkret. Unë mora vetë me këtë projekt që më ngarkoi Ministria e Arsimit dhe Sportit për 2 muaj stërvita te kodrat e liçenit 130 mësues të edukimit fizik pa punë. Këta mësues i stërvita në një ambient, terren, madje edhe problematik që mund të nxjesh edhe kavilin. Dhe e zgjodhëm qëllimisht që ata mësues të angazhohen të stërviten pikrisht në këto terrene të cilët janë shumë më të dobta, janë shumë më të papranueshme se sa terreni që kanë shkollë. Dhe për 2 muaj ata arritën të përmirësojnë qoftë gjendjen e tyre lëvizore nga ana biomekanike, madje përmirësuan cilësitë e tyre të rezistencës, fleksibilitetit, gjithçka, por mentaliteti i tyre tashmë nuk është ai që pa terren neve s'kemi ç'bëjmë. Por është ai që në terrenet që kemi ne do të marrim pjesë për të bërë maksimumin e mundshëm. Pasi i referohemi këtij parimi që nuk është laboratori i fizikës apo i kimisë, kur ai është i sofistikuar që bën efektet, në qoftë se mësuesi apo fizikanti apo kimisti nuk është i përgatitur. Që do të thotë, nuk është palestra sofistikuar që bën rezultatin, por është përgatitja niveli tekniko-profesional shkencor i mësuesit të edukimit fizik, i instruktorit apo i trajnerit që bën rezultatin sportiv.
Dhe konkretisht, në platformë kemi ndërtuar dy DVD. DVD-ja parë lidhet me filmimin që i bëm një fëmije të stërvitur për 3 muaj radhazi, me ushtrimet që zhvillohen në orën e mësimit edukimit fizik, që përfshihet në platformë. E njëjta gjë me një fëmijë tjetër 10 vjeçar, me një vajzë maturante 18 vjeçare, me një mësues të edukimit fizik 40 vjeçar dhe me një mësues 56 vjeçar. Këto janë në një DVD dhe gjithë kjo stërvitshmëri është bërë me bazë materiale zero. Që do thotë ora e mësimit edukimit fizik në një terren çfarë do zhvillohet në mënyrë të shkëlqyer. Kjo s'do thotë që ne nuk do të ndërtojmë terrenet të përshtatshme bashkohore. Përkundrazi, ne po shikojmë që aktualisht sa po ndërtua stadiumi i Elbasanit i një cilësie në përputhje me kushtet që ka kërkuar UEFA. Dhe ndërkohë po përgatisin ndërtimin e pistës së tartanit, e cila është pistë e nivelit më të lartë botëror. Pra, Ministria e Arsimit dhe Sportit ka në fokusin e saj të ndërhyj fuqishëm në përmirësimin e cilësisë të terreneve sportive, të palestrave sportive. Por forca lëvizëse, së pari është mësuesi i edukim fizik, instruktori dhe trajneri. Mendoni... Dhe kjo është goditja që po bëhet frontalisht dhe me përmirësimin e infrastrukturës që është domosdoshme. Në anë tjetër, programi që është bërë për të realizuar platformën, ngre shumë grupe pune, për shembull, një grup pune që lidhet me krijimin e infrastrukturës së terreneve të edukimit fizik dhe atij sportiv. Do të kenë përbërje arkitekt, inxhinier, ekonomist, të cilët marrin ambientet e një shkolle apo terrenet kudo qoftë, i inkuadrojnë nga ana e arkitektit, e inxhinierit dhe funksionimit ekonomik dhe nxjerrin projektet përkatës. Pikrisht kjo platformë, programi i saj mundson zhvillimin e gjithanshëm, jo vetëm të edukimit fizik, sepse platforma ka 12 kapituj. A ka mundësi reale financiare, do të thoja, pavarësisht ideve dhe dëshirës për të rindërtuar këto kënde sportive gjithmonë brenda territorit të shkollave, por a janë mundësi reale financiare për të realizuar këto? Sistemi ju sportiv deri tash ka qenë i fjetur, jo vetëm i fjetur, por dhe pjesë edhe me pasoja negative. Sepse ka mohuar atë forcë që ka në vetë vete si ndjeshmëri edukimi fizik në mbar botën. Ku do të prezentosh kërkesat e nevojave për të zhvilluar orën e mësimit fizik në mënyrë bashkuhore, të gjithë të ndihmojnë. Dhe konkretisht, ne po përgatisim përkthimin e platformës në anglisht dhe në italisht dhe do t'i prezantojmë në shtetet të tjera, pra burime financiare. Duke kërkuar mbështetje sponsorizuese, investuese, sepse këto terrene sportive janë, ato që janë, dhe mund zhvillohen ashtu si zhvillohen kudo në botë. Pra, është domosdoshmërisht një bashkëpunim, po jap një shembull. Ne në sport aktualisht po përgatisim atë hartën e ambasadorëve të sportit dhe të edukimit fizik, të cilët do të jenë përfaqësuesit e shtetit ton në shtetet e tjera për edukimin fizik dhe atë sportiv. Dhe konkretisht unë kam komunikuar me skiatorën e famshme nën kampionet botës që kam stërvitur kur isha trajner në Itali, e cila do të jetë pikrisht një ambasadore në favor të lëvizjes fizike lëvizore në shkollat tona, me qenë se është tashmë edhe një personet i lartë politik, e cila është plotësisht e gatshme të shërbej. Por ne kemi goxha figurat të tjera, si që është për shemo dhe Eduarda Bazi në Portugali, apo futbolista tanë, kudo që janë, titular në Zvicër dhe kudo qoftë, cilët janë të lidhur genetikisht
me Shqipërinë. Dhe kanë shprehur gatishmëri në Dertash nuk i është bërë ofertë pikrisht kjo hartë që po themi do të jetë ajo që do japi zhvillim në të gjitha drejtimet. Kështu që platforma është një gjë që i shërben aktualisht dhe me perspektivë zhvillimit të drejtimit. Patjetër. Zoti Dimraj, përpara pak ditësh një prej gazetave lokale të Durrësit ka hapur shkrimet e saj me titullin e madh Zëvendës Ministri i Arsimit dhe Sporteve fyen dhe kërcënon mësuesit në Durrës. Zoti Dimraj, si do ti përgjigjeshit ju këtij shkrimi? Si është e vërteta? Realiteti është këtu që unë erdha dhe mbajta një seminar në mësuesit edukimit fizik të Durrësit, sikundër kam bërë me të gjithë qytetet pothuajse të Republikës. Erdhe i përgatitur me tuta për të bërë ushtrime demonstrative, pra të udhëheq biomekanikisht, teknikisht, në mënyrë korrekte si zhvillohet ushtrimi bashkarisht me to, por ato nuk ishin përgatitur për ta zhvilluar në praktik këtë procedurë dhe qëndruam në trajtimin teorik shkencor të platformës për të cilën ne po flasim këtu në mënyrë të përgjithshme. Dhe jo vetëm që si kam fyer, se unë nuk erdha për të fyer, unë erdha në mënyrë vullnetare për të dhënë ndihmës në sqarimin e platformës. Dhe ajo çfarë përbën veçanti është që unë erdha për të bërë ushtrimet bashkë me ata si koleg. Dhe ato janë kolegët e mi. Unë i kam trajtuar totalisht si koleg, i respektoj si koleg. Dhe çuditërisht ka dalë një artikull i kësaj natyre. Nuk besoj që ai gazetar të ketë qenë aty. Ai gazetar ka shkruar me korrespondencë. Unë nuk kam që i them, ne sportistët i kalojmë gjërat. Një gjë duhet të them që media është një aspekt i vyer i sistemit sportiv. Dhe media është ajo, pikrisht, unë jam këtu në studio që quhet media, për të reklamuar nevojën që ka edukimi fizik në shkollë. Sepse në përmjet medias ne arrim të prezentojmë realitetin, nevojat që kemi për të bërë hapa për para. Një artikull i tillë që s'përputhet me realitetin, unë nuk e di kujt i shërben. Ai zotria duhet të mendohet dy herë për të shkruar një artikull dhe duhet ta verifikoj. Jo të niset të trajtoj probleme, nuk e di, tavoline. Janë probleme tavoline. Megjithatë, zbesoj që ai është i besueshëm nga të gjithë mësuesit që kanë qenë në sallë. Faleminderit zoti Dimraj, për të kaluar tek një pyetje tjetër që lidhet me ligjin për sportin. Ka funksionuar ligji për sportin realisht, janë bërë dhe disa ndryshime ndër vite ose përmirësime, le të themi. A keni ju në projektet tuaja ide për ta përmirësuar dhe ndryshuar ligjin për sportin në mënyrë që të jetë sa më i përshtatshëm dhe të ndikojë në zhvillimin e mëtejshëm të tij. Keni një projekt konkret? Ligji për sportin ka funksionuar apo s'ka funksionuar? Kjo është një çështje që flet vetë. Ka një ligj shteti që thotë ndalohet tjetërsimi i terreneve ambienteve sportive. Edhe po të shikojmë terrenet, ambientet sportive, o borët e shkolla janë dhunuar. Pra, ai ligj i sportit nuk e di se sa mund tjetë. Në që kuptin janë dhunuar zoti? Dhe më thonë, qofë se kemi pasur me qindra, janë zhdukur me qindra mira metra katror, terrenet sportive, janë zhdukur sepse i kanë marë këto ndërtimet urbanistike pa kriter, duke goditur ashtë për cilësin e shëndetit publik, të ardhme në këti. Dhe faji është që sistemi ynë sportiv, drejtuesit e sportit, pasi politika shqiptare për edukimin fizik dhe sportiv voton 100%, është e gatshme të mbështesë çdo nevojë që ka në aspektin ligjor apo funksional sportit. Që do thotë, ligji ka qenë, vetë sporti s'ka qenë i aftë ta zbotojë atë në favor të detyrave që kishte sistemi sportiv. Aktualisht, ligji fundit është i 2005-ës, ka bërë përmirësime në 2007-ën, dhe aktualiteti sugjeron përmirësime të tjera të nevojshme, të cilët ka disa muaj që një grup
i posaçëm është angazhuar dhe po punon për ta çuar ligjshmërinë atje ku kërkon Kosovë. A ka një afat kur mund të jetë gati? Ajsa ju keni informacion dhe ajsa ju e mendoni se preferoj të mos shprehem sepse afatet këtu kanë rallë hera rrin ti kapish sepse janë një seri çështjesh mentaliteti. Ju besoj trajtimin, por po them që ky grup është i angazhuar fortësisht për ta çuar atje ku duhet. Dhe pengesa ka nga më të ndryshme dhe besoj që jo pak probleme në sistemin ton sportiv janë prezentuar nga ju si media që bëjnë edhe çuditëra herëherë. Zoti Dimraj, personalisht ju jeni i angazhuar në këtë grup për ndryshime të ligjit për sportin? Unë nuk jam angazhuar në këtë grup. Tashi i kemi referuar grupit punës që platforma re meriton të ketë edhe kjo një prezantim të nevojshëm në anën ligjore. Kështu që po merret parasysh edhe ajo. Natyrisht grupi i punës është si përbërë nga specialistë, juristë, të cilët po punojnë seriozisht për këtë punë. Është edhe kërkesë e qeverisë për të realizuar një ligj i cili mos të ndryshoj apo të përgojohet si që ka ndodhur vazhdimisht tek neve. Si do të jetë trajtesa, le të themi, e sportistëve elitar? Pasi realisht do të themi ka qenë në nivele shumë të ulta. Pra ne nuk kemi ditur apo nuk kemi dashur të trajtojmë si që duhet sportistët elitar. Si do trajtojmë këta sportistë? Ka një projekt konkret? A masa konkrete në këtë drejtim? E para, masa konkrete ka filluar zbatohet, 100%. Cilat janë ato? Është platforma. Që lidhet me platformën që sa po folëm? Ne, i nderuari personaliteti medias, ma një parasysh që nuk mund të presim kur në të arrim cilësi të lartë, referuar asaj cilësi që meriton gjenetika e popullit tonë, e cila gjenetike shumë e mirë, shumë pozitive për të arritur rezultate. Sa kohë që fëmijët tanë nuk shtërviten, që në moshat, që në shkollën, që në kopësht, nuk kanë një aktivitet lëvizor të përshtatshëm. Në shkollën fillore, mësimi i edukimit fizik zhvillohet nga mësues me edukim të përgjithshëm. Tashi filloi reforma dhe po ndryshon kjo punë. Dhe një program i përshtatshëm është atëherë dhe vetëm atëherë kur ndërtohet nga specialisti i fushës. Në qovë se kemi 4% aktivitet fizik që zhvillon mbar populli shqiptar, qëfar mund të presim ne të nëzirim një cilësi nga një masivizim ka që i pakët. Pra, e meta është ajo që po përmbyset zhvillimi masivi sportit, nga e cila do të lindi një cilësi shumë herë më mirë. Pra duhet organizuar sporti në shkollë që është domosdoshmëri, sporti në përklubet sportive, të cilat janë ato që krijojnë ekipet kombëtare. Në qoftë se ne nuk kemi, si kundër, nuk kemi zhvillime stërvitore në për grupë moshat e ndryshme, në përputhje me ngarkesat që i takon asaj moshe, në qoftë se ne nuk bëjmë kualifikimin e duhur të kuadrit të edukimit fizikë, si kundër thash që s'kam pëse e bëjnë më ata mësus me edukim të përgjithshëm për cilët personalisht kam shumë respekt. Por nuk janë të fushës. Pra, një specialist i edukimit fizik është në gjithë ta mësoj qoftë dhe si të flerë fëmija, apo çfarë ushtrimi duhet bëjt për të përmirësuar një ushtrim në mënyrë korrekt. Që mund të thoni për autonomin? Nuk e marova, më falli. Po? Pikrisht, kjo gjenetik ka filluar të respektohet nga platforma dhe hap horizont për të arritur cilësira shumë të lartë, referuar cilësive eksistente që për cilët bën fjalë pyetja juaj, mund të themi këtej që ka vendime, qeverie, që kur njëri sportist arrin cilësit përkase deri i pesti, për shembull, në botë, ai merr një shpërblim të konsiderueshëm.
tani do të garantohet besoj ky shpërblim. Pa diskutim, pasi... ligji që po punojnë ky grupi i punës që shprehen përpara. Po, par, po. Po merr parasysh pikrisht këtë që kjo është një drejtë ligjore, nuk duhet më të vazhdojë ajo histori, ajo disë që sportisti arrin një rezultat edhe bredh pastaj mediave, bredh ministrive, ku diçka çfarë për të kërkuar atë të drejtë. Që janë një ligj që lidhet me djersën, dhe jo vetëm me djersën, por edhe me gjakun e tij. Po, është e vërtetë. Që mund të thoni për, vetëm ju lutem shkurtimisht, pasi jemi edhe në minutat e fundit të këtij emisioni, që mund të thoni për autonominë e federatave? A është kjo e plot, le të themi kjo autonomi e federatave e plot? Autonomia e federatave është më se e plot dhe nuk është kuptuar mirë nga disa federata. Autonomi s'do të thotë pavarësi. Autonomi në sistemin shtetëror do të thotë autonomi e merituar. Që do të thotë federata nuk mund të bëjë se ka federata që bëjnë si do qefi. Ka federata që vendosin taksa gjyqtarësh si me qenë në feudalizm. Hajde t'i vejmë taksë klubeve për të paguar gjyqtarët, këtë shifrë që dikush e ka improvizuar gjasme, po? Me kryesinë e federatës, jashtë çdo lloj objektiviteti. Dhe kjo nuk quhet autonomi, kjo quhet feudalizm. Pra, autonomia duhet të jetë, por autonomia merituar. Një autonomi e tillë nuk meriton ta ketë një federatë. Dhe shteti do të ndërhyjë këtë drejtë. Po, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Një çështje shumë e nxehtë do thoja që e ka penguar realisht edhe zhvillimin e cilësisë sportive në vendin tonë, janë dhe terrenet sportive ku për të dalë nga kuadri i terreneve dhe këndeve sportive në shkolla, që prekëm pak më parë, jemi në terrenet në ambientet sportive në Tiranë apo edhe në rrethe të tjera. Gjendja e tyre realisht është tetë e degraduar. Është ndërhyrë realisht kryesisht në futboll, me disa terrene dhe fusha stërvitore, por kjo mbetet përsëri pak. Çfarë mund të bëhet në këtë drejtim, qoftë edhe me një bashkëpunim dhe raporte të reja me pushtetin lokal, për t'i rehabilituar këto terrene në mënyrë që të rrisin më tej cilësinë sportive. Pasi aty nis edhe aktiviteti sportiv i fëmijëve, pa i grup moshave, dhe në të tilla terrene është vështirë të presim më pas cilësi sportive. Unë ju falenderoj për pyetjet që i bëni me shumë vlerë, me shumë interes. Programi i platformës që pret për të realizuar është një program që i mishëron më së miri këto që ju po thoni. Marrim rastin të një mangësie që ka për shembull Tirana në terrene sportive, apo një qytet tjetër. Pikrisht në program kërkohet ndërhyrja e detyrueshme e pushtetit lokal, i cili t'i dhuroj sistemin sportiv, drejtorisë arsimore, një sipërfaqe të caktuar, 1-2 hektarë, dhe t'jetë në dispozicion të drejtorisë arsimore, për shembull. Duke pasur një terren të tillë, si kontribut i vyer i pushtetit vendor, atëherë platforma merr parasysh llogaritjet përkatëse për të ndërtuar infrastrukturën që nevojitet në atë qytet, ndryshe në Kukës, ndryshe në Tiranë, ndryshe në Vlorë për shembull. Dhe ndërtimet e tyre sikundër shpreha do të bëhen mbi bazë sponsorizimi, mbi bazë investimi dhe mbi bazë të ndërhyrjes së shtetit. A janë parashikuar, le të themi, rritje të financimeve për federatat sportive? A është këy në planet tuaja vit mës viti? Realisht, këtu është një problem që unë akoma nuk kam hyrë në detajet e federatave sportive. Problematikat në federatat sportive janë goxha të shumta. Është vërtet. Dhe fatkeqësisht, jo të gjithë federatat mendojnë për të bërë një organizim preferencial olimpik. Që do të thotë, jo të gjithë federatat do të hiqen nga parimet olimpike. Jo të gjithë federatat do të hiqen nga karta olimpike, nga karta edukimit fizik përcaktuar nga Këshilli i Ministrave,
të Evropës për sportin. Që do thotë, këto karta do t'jenë dominuese në dhënien e fondeve. Ata që nuk do zbatojnë këto kartë, nuk kanë se si të sjellin progres. Pra, parimet që shprehin kartat, ligji i sportit në Shqipëri, do t'jenë udhëhejse për sa i përket funksionimit të federatës, e njëherë do t'jenë edhe decizive për sa i përket financimeve që do marrin apo nuk do marrin. Sa e ashpër, le të themi, thojse, do t'jetë Ministri i Arsimit dhe Sportit ndaj fenomeneve të dhunës të shfaqura hera-herës në fushat tona sportive. Kryesisht janë fenomene që shfaqen në futboll, pasi aty le të themi është dhe masiviteti më i madh. Funksionon në këtë ministri dhe Komiteti Shtetëror kundër dhunës në sport. Cilat janë masat që po merren për të parandaluar apo për ta shuar përfundimisht këtë fenomen? Ka një komision kundra dhunës në sport. Edhe ky komision umblodh direkt mas dhunës që ndodhi në Shkodër midis dy ekipeve të shquara të vendit tonë, që kanë bërë historinë. Është vërtet. Dhe u dhanë dënimet nga federata. Realisht ky komision i cili umblodh në drejtimin e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, prezent që drejtori i përgjithshëm i policisë, Komiteti Olimpik, vetë Ministria e Arsimit, media, dhe trajtuam pikrish këto probleme dhe dollëm me një paket masash, ku theksohet shumë penalizimi, jo masiv i tifozërisë, por penalizimi i njerëzve aktualisht dhunues në atë aktivitet sportiv. Dhe kjo do të bëhet nëpërmjet individit duke u pasqyruar në kamerat e ndryshme. Dhe penalizimet do të jenë jashtëzakonisht të rrethë, jo vetëm me gjobë. Kështu që kjo do të sjellë disiplinimin, respektin e çdo sportdashësi, të cilët shkojnë në stadium për të argëtuar, për të parë një ndeshje me fair play, jo ndeshje gladiatorësh. Do të jetë në vëmendjen tuaj edhe implantet sportive, kam parasysh këtu stadiumet ku një pjesë e mirë e cilave se takon në çështjes infrastrukturore brenda ti lë shumë për të dëshiruar. Pra ky është dhe një ndër faktorët kryesor edhe të shkaktarëve të këtyre elementeve të dhunës. A ka një projekt për të ndërhyrë dhe në këto impiante? Është pak e vështirë pasi kërkojnë financime të mëdha realisht. Kërkojnë financime të mëdha, por nëse ligji ndaj njerëzve që dhunojnë të drejtat e njerëzve të tjerë prezent në ambientet sportive, jo vetëm fuqizohet që po fuqizohet, por zbatohet dhe do të zbatohet, është ky mjeti absolut që krijon respektimin e normave që ka zhvillimi human i sportit. Kështu ka bërë bota, kështu do të bëjmë edhe. Atëherë pyetja fundit zoti Dimraj lidhet me ndeshjen e së shtunës Shqipëri-Danimark. Si u duk ka i barazim, e kishim le temi në dorë fitoren, por gjithse si mendimi juaj lidhur me këtë? Spari qenë 81 minuta një knajsi e përgjithshme mbarë kontare, sepse kishim një rendite për 6 pikësh, kalonim, si me thënë, në vënd të parë. Dhe kur si kishim arritur? Në pa arritur dhe rritëni. Do t'ishe vërtet një sukses i madhë për ne? E para, du të them që vetë fakti ju, me të drejtë thoni, nuk ashtë arritur në i herë, të regon që sporti, futbol, jonë, ka mundësi të arri. Por në futbol ndodhin të gjitha rezultatet, edhe në mënyrën më të papritur më dje. Por nga ana tjetër, me qenë se ekipi jonë aktualisht, i bikomtar është fuqizuar, ka një lëviz shmërit mirë, një organizim tekniko-taktik, që po matet me dignitet kudo,
do të thotë që ne vendeshjen e ardhshme do të shkojmë dhe do të luftojmë me këtë dinjitet që thamë, që aktualisht po ekziston, dhe natyrisht psikologjikisht ekipi jon është ngritur shumë, po punohet në këtë drejtim nga vetë drejtuesit e ekipit në mënyrë që psikologjia tyre të arri atë maksimum që ata realisht kanë demonstruar, që do të thotë një përgatitje e lartë psikologjike automatikisht shton deri në 40% e rezultatit në fushë. Që shpresat janë dhe ne shpresojmë dhe kemi dëshirën të gjithë që të arrijmë rezultat pozitiv. Atëherë kemi edhe një ditë në fazën e ndeshjeve eliminatore të në fazën finale në temit të një europiane apo të një botërori. Dhe e fundit është nesër kemi ndeshjen tjetër të radhës, atë kundër Serbisë, një ndeshje e cila ka marrë çik dhe nota nacionaliste, siç ndodh ka ndodhur edhe në raste të tjera. Si e shikon këtë ndeshje, zoti Dimaj? E para kemi shpresë për një rezultat pozitiv. E para do të thosha që nacionalizmi është mirë mos të shfaqet në forma demonstrative. Unë për vetën time du të them që kur Greqia fitoi titullin kampion Evrope, kam qenë i satisfaksionuar në maksimum. Për vetë faktin sepse janë komshi tanë. Dhe për vetë faktin shumë të madhë që një vend i vogël si që është Greqia, arriti të dalë kampion Evrope, që është një stimul moral shumë i madhë për ne që edhe ne mund t'i arrijmë rezultateve ndërkombëtare. Pikrisht, ndeshja me Serbinë është një ndeshje që psikologjikisht lojtarët tonë, stafi tyre po punon për të fituar 40% shtesë të rendimenteve tyre që e jep vetë përgatitja e madhe psikologjike. Rezultatet e deri tani, përgatitja psikologjike, serioziteti, angazhimi i gjithë ekipit dhe i gjithë federatës, neve na jep shpresë që të arrijmë një rezultat pozitiv në Serbi. Dhe këtë mes i urojmë suksese patjetër futbollit tan që ka ngritur domethën pesh gjithë ndërgjegjen kombëtare. Patjetër, ju urojmë sukses ekipit tonë kombëtar nesër përballë Serbisë, do ta shpresonim dhe ndërronim një rezultat pozitiv, pse jo ne arritëm në Portugali një ndeshje krejtësisht e pamundur në letër përpara saj, por arritëm të dinim të fituar. Pse jo mos e përsërisim edhe kundra Serbisë. Atëherë, zoti Dimaj, jemi në fund të këtij misioni. Unë të falenderoj sinqerisht për bisedën e zhvilluar në këtë studio dhe për mendimet e vëra që dhat në lidhje me sportin dhe edukimin fizik. Të nderuar miq, ishim me zëvendësministrin e arsimit të sportit. Faleminderit edhe juve njëkohësisht për ftesën që më bët këtu ke qyteti i lindjes. Zoti Dimaj, cila është lidhja juaj me Durrësin, meqense përmendët dhe kam lindur në Durrës për interesin e jo kam lindur dhe jam rritur në Durrës. Dhe dikur në periudën e vështirë, mbi jetesën e kishim në përmjet detit, ushqeshim në përmjet detit, ka qenë jetë e vështirë. Gradualisht sot nuk ka më ato konditat të asaj periudhe ku vuesh për ushqim. Kështu që deti është i famshë, që a këndon këngën e famshme a tjetër dhe është simbol i këti qyteti. Simbol i edhe njerë ju falenderoj i zoti Dimaj, të nderuar teleshikues, ishim në këtë emision me zëvendësministrin e arsimit dhe sportin, zotin Rauf Dimaj, me cilin kemi trajtuar disa çështje të sportit dhe edukimit fizik. Bashk do të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë, natë e mirë.